Në prag të protestës kombëtare të thirrur nga Sali Berisha, për në selinë e PD-s, ish presidenti Bujar Nishani u bëri thirrje demokratëve të marrin pjesë në mënyrë masive. Para anëtarëve dhe drejtuesve të degës së Lushnjes në kremtimin e 31 vjetorit të themelimit të kësaj partie, Nishani tha se ky është një moment vendimtar për demokratët dhe demokracinë. Beso më shumë se këtu u dëshiroi të ndihmë së bashku modelimin më të madh për të shuar përpara atë aksion të madh politik që kemi nisur sot në emër të Partisë Demokratike, për Partinë Demokratike, që nesër ta bëjmë Shqipërinë ashtu siç se si pranëshëm ato. Ditën e shkruar në datën 8 janar, në selinë e Partisë Demokratike, ne do të nisim një protestë të madhe kombëtare. Një protestë e cila ka të bëjë me rendosjen e parimeve dhe themeleve të lirisë. Një protestë e cila do të konfirmojë që demokratët as nuk shiten, as nuk bien dhe as nuk e tregtojnë. Në këtë fest morën pjesë edhe të tjerë eksponentë të Partisë Demokratike dhe themelues të saj në Lushnje, ndërsa vetë Berisha nuk ishte i pranishëm për shkak të angazhimeve të minutës së fundit, siç bën me dije burime pranë stafit të tij.